Peshkimi amator ose sportiv, përveç se një burim jetese, është edhe një mundësi argëtimi. Për gjatë gjirit të dursit, një numër i konsiderueshëm barkash të vogla, sanallësh, gomonësh apo pedalonësh, kanë formuar flotën e peshkimit amator. Bëhet fjalë për mijët e lundruese, në bordin e të cilave numri maksimal i peshkatarëve është 2. Ata i hedhin rrjetat në ujëra relativisht të cekta, duke mos e kaluar thuajse në asnjë rast thellësinë prej 10 deri në 15 metra. Edhe në këto ditë të ftohta janari, ky aktivitet nuk njeh të ndalur, pavarësisht faktit se rezervat peshkuese po shkojnë drejt shtërimit. Sipas peshkatarëve, janë disa arsyet e varfërisë së peshqve në ujërat e cekta të Durrësit. Cili është bilanci i ditës së sotme të peshkimit? Zero. Zero, s'ka qenë kohë keqe, rrjetët nuk kanë hull. Do hullën sot rrjetët dhe me kismet qohëm si të dalim nesër. Sipas jush, si shpjegohet kjo varfëri peshku? Kjo shpjegohet se dukurë gjujt pa kriter. I molë i vogël janë vranë nga dinamiti. Dinamiti ka qenë atëherë në kone rëmujës që ka shpërthyjnë. Onë zimi i fjallë, po të shovë shmrenën, gjdo vend hyjnë i gjytës, shë vetëm gurë që ka të rumë nga dinamiti. Ta shi që ona lua vuj qikë regu, shpresoj se mund përmisohet kjo gjendje. Sa ko donë të rikuperohet flora dhe fauna në New York? Mbi 6 muaj. Aty ku hullë dinamiti, donë mbi 6 muaj të rikuperohet. Që të vëllojnë. Edhe mos gjuhet, gjuhet me kriter, mos gjuhet ashtu si gjuhet tu pa kriter. Që me thujës të vogël, zhenë dhe peshku në vogël. Peshku vogël po të zhenë dhe i, gjithmonë për sajtë, e të veti rezultati kjo është ma vëndë. Ky lloj profesioni ose pasioni mbart me vete një sër rrezikesh, sidomos në periudhën vjeshtë dimër, kur moti bëhet kapricioz e në pak minuta, era mund të ndryshojë drejtim, duke formuar dallgë të rrezikshme për këto barka të vogla.